estime, con laser estime. Një vizit interesante për një politikan të ri të suksesshëm në Shqipëri. Komuniteti Shqiptar i Amerikës, edhe pse larg vendlindjes, është afër me zhvillimet dhe përparimin e vendit ashtu dhe me shqetësimit e tij. Por është interesante se si një vizitë e thjeshtë e një politikani lokal u shëndrua në një njohje të gjithanshme të demokracisë amerikane për një drejtues e politikan të ri të Partisë Demokratike fitues në rrethin mjaft problematik të Lezhës. Opozita në Lezhë tashmë ka në krye të saj një drejtues të ri. Ai quhet Paulin Marku. Është një njeri serioz, i përkushtuar ndaj punës, korrekt ashtu si çdo të jetë një ushtarak, nga jeta për së cilës ai vjen për të hyrë në politikë. Një vizitë private u shëndrua paradokosh në një vizitë mirëfillt pune për të njohur demokracinë amerikane drejt për drejt e në teren e në një përfaqësim lokal si dhe jetën e komunitetit shqiptar në mënyrë të gjithashme. Në takimin e parë, në miqësinë e mikut të tij, biznesmenit Ben Plumaj, në mjediset e kompanisë Crystal Group, kësaj firme të madhe pastrimi shqiptaro-amerikane, e cila e nisi jetën e saj qysh nga fillimi, që tregon se si pasioni për punë dhe iniciativa në biznes ecin krah për krah në Amerikë, të shoqëruar edhe me guximin. Një bisedë e ngrohtë në mjediset e kompanisë shërben për të ndjerë nga afër situatën dhe sukseset e diasporës amerikane. Zoti Pavlen, ju e mirë se ardhen në Amerikë. Jam shumë i gëzuar që ke ardhur me na vizitu. Gjithashtu të uroj edhe detyrën e re të kryetarit të Partisë Demokratike për rrethin e Lezhës. E kena pa nëpërmjet televizorit. Që ke la një kontribut shumë të mall atje, drejt edhe fitoren e zgjedhjeve lokale për qytetin e Lezhës. Një gjë që e kena mirë prit këtu në komunitet. Gjithashtu të kam mundësin të njof e me lider të qenëve fetare edhe njerës të komunitetit që supportin Partinë Demokratike në vendlinjet tonë, shoqata, njerës të ryshme, jena komunitet shumë i mirë, e i malë në Michigan. Gjithashtu, do të kam mundësin për me të shëtitë në shumë bashki këtu në Michigan, që përvoje e këtyne, këto belat i kishte me i shërby, edhe komunitetit tonë në Lezhë, edhe në Shqipëri. Besoj që kam e kenë edhe një përvoj për të ardhmen e detyrës tonë politike, që do të shërbesh në dhaun tonë. Edhe inshallah ka lënë sa më mirë këta dy javë këto që në Michigan. Faleminderit zoti Erben, si mik, si president i kompanisë Crystal Group, këtu në Michigan. Jam shumë mirë njohës për pritjen. Besoj që në përmjet mundësive që do më kryosh gjatë sa vizite dy javore, thelbi kryesor do jetë marrja shumë informacioneve nga biznese, kolektuj, shqiptar, amerikan, njohja me lidet dhe shoqatat e shqiptar në këtë komunitet, takimet, si që dhe ju, me premtut me shumë institucionet besimeve që aktualisht janë në komunitetin shqiptar në Michigan. Normalisht do jetë një kësi e veçanë dhe takimi me drejtues kryesor të njësive vendora, po të bashkive, në Michigan, në mënyrë që në përmjet bizneseve, në përmjet takime politike, të nërthurë dhe të marim ca përvoja pozitive për të shërbyrë komunitetit tonë në Shqipëri dhe në Lezhë. Gjithashtu dhe unë ma shkas të urdoj mirësardhjen dhe gjajt tim për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë jam një studente në Oakland University, aktualisht jam në vitin e dytë dhe po maroj degën Computer and Electrical Engineering. Dhe me këtë vizitë të gjajt tim, shpresoj që ai të marrë përvojat pozitive edhe nga përvojat e mija në shkollët time, kja shprehi edhe të përhapi edhe në për qytetin edhe të Lezhës, por edhe në për Shqipëri, që universitetet e tjerë mund të zhvillohen edhe të bëhen sa do pak si këtu në Amerikë. Suksese. Emigracioni i ri dhe i vjetër, dhe pse nga vende origjine të ndryshme të trojeve shqiptare, është një dritare patriotizmi kombëtar. Një hotel,
ku valvitet një flamur shqiptar Days Inn. Në afërsi të aeroportit Metro Detroit, ka dhe një bujarit pashoq qysh në dyert e këti hoteli, gjë që e gjeti dhe Paulinin në takimin me biznesmenin dhe pronarin në lokalit nga trojet shqiptare të Macedonisë, zotin Mynyr Nazifi. Në bisedën mes tyre, parashtrohen mendime dhe ide për biznesin në Amerikë, për çështjen kombëtare shqiptare. Kur hapën punë, ajo është një shumë gjë e mirë për shqiptarët e Shqipërisë. Në vend që të ikin në të ratisin vendin, ajo thonë, no, unë e kam punën, do bëjë një rogë të mirë, por ajo e bën edhe një, ka një të ardhur, atë një ndërshkojë të regulloj shtëpinë, ndërshkojë të mbjerë furniture dhe makina e këtende, dhe ashtu ka ekonomia ndo zhvillohet. Vetëm ashtu se mua më vjen keq, ati e të tërë fjallosin, no, po këtë du ishte vend e këtë du ishte vend. Të gjithë, juve të gjithë jeni të angazhuarë moralisht që për popullin shqiptar të keni atje fabrika, të apni vend pune. Jo vetëm atë, të bregdet që keni juve atje që në fillim, shko merni, shkoni kompani të mëdha, mos kërkoni noj të voglë atje të vinë të apin në një restorant ose në një motel të voglë, o të apin hotelet të mëdhenjë. Komentojnë një hotel të kështoj për 20-30 milion dolar, që të vinë ata njërzit e mirë. Edhe për t'investu dhe noshta shumë gjona në lejës në Shqipëria në bostu si steleti, pa plan, jo të mirë organizuar dhe noshta shumë biznese dhe sot kanë falimentu duke pas parasysh sepse nuk e kanë bo biznesin ashtu si që duhet me bo primar për të qeni suksese, për pas ashtu si që ti e komentove, pra ti jetë një biznesi malë, që ti jetë mundësi të operoj e fuqi punëtore. Por unë garantoj që Lezhë ka përparësi për dy arsye. Para është 20.000 që përshkohet nga deti, është tokë virgjër, janë të nërthurëna edhe bregdeti, edhe deti, edhe e klima malore. Është një zonë historike dhe arkeologjike, ti e ke vizituar dhe kur ka arna Shkoda dhe më theja ditë dhe e ke po. Normalisht që kërkoni investime që ti e në serioze dhe mrena të taunit, mrena qytetit, mi fjallë që turistat, të kenë mundësi të shëjojnë, një vetëm thjeshtë që në qytet apo në memorialin e Skënderbeut apo në mbarimin e Skënderbeut, por të kenë mundësi të shikojnë kalon, të kenë mundësi të shikojnë xhamin, të kenë mundësi të shikojnë kisha, pra vende që cilët afrojnë histori dhe afrojnë background për Lezhën. Është një fatkeqësi këtë vitin e fundit që njerëzit po largohen me shumicë nga Shqipëria, jo për arsye politike. Është tragjedi. Por është një tragjedi që po largohen vetëm për arsye ekonomike sepse nuk kanë asnjë hapësirë për të punësu, për të marrë fëmijën, familjen, dhe normalisht e në dy rrugë, o të kthehesh i rëndom dhe një shoqëri, dhe të bosh me ato vese që nuk janë normale për shoqërinë dhe për ne si shqiptar, ose të ikën dhe të marrë në azilin. Ati e njerëzia që janë tani nuk mentojnë për të ardhshme në popullit të vetë. Normal. E më vjen keq ta them se kjo është fjalë rëndë, se ata çdo herë më vend që të hajnë me njëri tjetrin, të thonë dëgjoj, ti e bere ka që unë do të bëjmë mirë, po unë do të ndërtoj atë që e nisë e ti, jo të vete se e bere ti të aprish edhe t'ja filloj ka aja. Andaj këj vend është ka që i begatëshëm se këtu stërgjushit që kanë berë këto ndërtesat të mëdha janë përmi 200-310 vjetra. Letë kalojmë tashmë të kënjë vizite, një takim mjaft interesante këti politikanit të ri lokal shqiptar, i cili arritit të takoj edhe një grup politikanësh lokal të Michiganit për të njohur me përvojat e tyre dhe për të përcjell këto përvoja në Shqipëri. Së pari me mayorin apo kryebashkiakun e Rochester Hills, mikun e shqiptarve Brian Barnett, i cili i foli për zhvillimet dhe arritjet e qytetit të tij të Rochester Hillsit, që është një ndër 10 qytetet më të mira për të jetuar në Amerikë, për lidhjen e tij me shqiptarët dhe me familjen më të madhe të shqiptarëve në diasporë, kishën e Shënbalit. And a tremendous amount with the Albanian population here in Rochester Hills. You know, St. Paul's Church is here in Rochester Hills. St. Paul's is the largest Albanian Catholic church in the world outside of Albania. And stop me when you do. I got it. Oh, yeah, he understands. Okay. So when I became mayor, a group of individuals from St. Paul's approached me about becoming a sister city with Tuz Montenegro, a city of ethnic Albanians in Montenegro, just across the border. So they sent their mayor here. Mayor Chumulai and their council president, Mr. Shanistai, and they came here, and or Mr. Samai, I should say, and they studied
We took them for a week. They learned how to collect taxes and how to pave roads and how to run a government. And then they went back. And then my wife and I traveled to Tuz. And then that's when we went to Shkodra and saw Deja Luli's memorial there and had a fantastic time. And if you look in my office, you'll see we have this is Lahut. Far into Albania, we went I think as far as Shkodra, and we went a little farther. We didn't go to Tirana. We met with the mayor of Shkodra, and the Deja Luli's. Skanderbeyu. That's our city. Yeah, Skanderbeyu has the memorial. Yeah, the memorial. Yeah, that's where our city is actually. Okay, so I've been to your city. Yeah, Deja Luli is in Tuz. They have something there, but Skanderbeyu is in. That's very impressive. I've got pictures of me standing next to that impressive, imposing figure. Mm-hmm. We've had a great experience, and we've remained. Very close friends with the Albanians in our community. Ka lumë zjedhet elektorale. Për partizion drejtoj, ka qenë dhe kandidat dhe ka fitur bashkin. Experiencia e re për ndarjen e re administrative, ndërtimin e bashkisë re. Paulini është një njeri serios i përkushtuar ndaj punës korrekt, ashtu siç di të jetë një ushtarak nga jeta për së cilit ai vjen, e ka hyrë kështu në politikë dhe kërkon të mësoj sa më shumë nga mikprici për mbarvajtjen e qeverisjes lokale në Amerikë, dhe për drejtimin e saj, për realizimit dhe mangësit. E pastaj biseda kalon rrjeshëm dhe tek mundësia e një binjakzimi të Rochester Hillsit me Lezhën. Barnet, që ka përvojë me binjakzimet si atë me qytetin e Tuzit, e priti me interes këtë propozim. Takimet vazhdojnë me kryetarin e bashkisë Clausen, Penny Loops, me politikanët lokal, senatorin e shtetit, Marty Knollenberg. A i rrëfen atyre se si ka marrë besimin e demokratëve lezhjan për të prirë drejt ringritjes e partisë e ti në fitoret e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017. Por a i ka mjaft pyetje për sistemin lokal të zgjedhjeve në Amerikë, për sistemet e zgjedhjeve qendrore, për organizimin e pushtetit qendror në rang shtetëror. Lezhja është një rreth i vogël, por me një të kaluar historike, një rreth kryesisht i besimit katolik që ka ruajtur tradicionalisht marrëdhëniet vëllazore me komunitetin musliman. Dhe ku ka më mirë se sa një takim me liderët komuniteteve fetare këtu në Michigan, së pari me imamin e qendrës islamike Shoaib Gërguri. Faleminderit edhe për pritjen, valja një javë që kam marrë në Michigan, kemi një bëjmë Beni, në Piganim, bërë një vizit e kështë shumë mesi që të vizitoj edhe e gjami të uj. Edhe Lezhja është një nga këto pjesë në cilët në të dyja besimet në pas një amunit e zakonshme fetare dhe bine është maim edhe për Shqiprin, për edhe për Lezhja. Në bërë një të tyre politike të kërtari partijës vatike për rrët për Lezhës. Dhe një nga pjesë e profesimit edhe të këto dhe pjesë politike është dhe pjesë e të besime e fetare. Që të falendrojt, kërëbëjmë qik djesë edhe për vonesin, për kështë rruga në citatë. Shumë falendrojt për një pejtë. Falendrojt për ardhjem. Jemi ndërëmë që si në kemi në kërë. Tash kërëbëjmë falje se jemi në një periur kërë po bëhen punime, si që përshë edhe vetë. Në përshë nivellin e duhur, po e shumë të vini prapë. Do tjetë prapë. Saj qendre dhere sa të egzistur sa të kemë në cita të ndjekim mërësirë se për rrugën nga njeri ka në ta sfida ka njerë që nga një dhe provokojnë në tjilë po jemi mundu me vajtë dhe vajtë shqiptarët janë njëhen për atë një që për atë një në dhe të realitetit kemi një mësme Situata në Shqipëri
duhet me u qetësu për interesat e qytetarëve të Shqipërisë, Kosovës dhe të Maqedonisë. Edhe qytetarëve tjerë ku do të qenë. Ne e dimë çka kemi kaluar. Edhe këto 25 vite në thojës apo që në demokraci, sepse akoma është e brisht, sa filla më rritë a kuptan del nga i këshu edhe dëmëtë, nuk e lena është të përto rritë se që kanë qitë, në është edhe qikë eksperienca, jo e mire jona, e politikanëve tonë, ndikon ke kjo lojtë pjesë, por qytetarë njëzit, a kuptan, në fakt kërkojnë integritet, kërkojnë punë, edhe kërkojnë mirëqenje ekonomike dhe nuk kërkojnë problematika politike që ngrejmë ne politikanë për interesa personale. Nëse politika të thetë që të po vetëm thjesht biznes, qytetarë nuk fitojnë. Nëse kjo biznes ma se i thetë po prapë për të kryu politikë, normalisht që kontradidet mes klasëve politike, mes politikanëve që kryu klasëve politike të jetë shumë e madhe. Dhe taj me pasoja, sepse njëzit momentet caktume irritohem, irritohem sepse kjo është edhe kultura jonë politike, është një kompetentojmë si skota futbolin, ne jemi me ty, jemi edhe me atë, mëse kërës nga përkurë interesi dhe këtojnë, fillojmë edhe përplasin, ku funksionit për nga përplasja, fitojnë bataksit, porat, ato që kanë menajgju pushtet për i vitesh, edhe kanë këthin ekonomi, dhe normalisht njëzë tjerë thjesht, janë totalisht jashtë jetës përdishme. Po ashtu a i zhvilloj takime edhe me famulltarët e kishës së Shëmparit, Fred Kale, të asaj të zonjës fajtore, Ndue Gjergji dhe dervishin e të qes, Elidon Pashaj. Kjo është toka tonë këtu, kemi 14 e kraj gjysëm, të marë baba Regjepi, kemi mbledhë të tokë të 53. Mm-hmm. U vinë besimtarë? Kemi shumë besimtarë. Vinë, edhe së disin i fjallë të qene. Edhe atje kemi kilbenë baba Regjepi. Toka është dhe atje, dherin ato ndërtesat në fundë të ti, 14 e kraj gjysëm. Një dhërat kemi e një dhërat e Zotit. Shumë faleminderit për... Edhe isha Allah babaj ka jetë. Babaj isha Allah të shkoj mirë, dhe të ashtë të mishën e ti mërë. Në zërë ashtë të mirë për mboshën që ka. Zoti Marku ishte i pranishëm edhe në televizionin e shqiptarëve të Amerikës, ku komentojnë mbi qeverisjen disa vjeçare të aleancës së majtë PSL-DSI dhe paraqiti arritjet dhe foli për sfidat e Partisë Demokratike lokale për të arritur në pushtet. Deklaroi se do të punojë fort që prangësa e forcës politike që të ketë antarësime të reja, e kjo duke bashkuar të gjithë faktorët me qëllim që PD-ja si forcë politike të dilte e fituese në zgjedhjet e 2017. Gjatë qëndrimit të tij në Michigan, takoi dhe me bashkëqytetarë të tij të emigruar nga Lezhë, ish drejtues të Partisë Demokratike të Lezhës e Megjër, ku i sqaroi mbi pikat mbi të cilët është ngritur platforma e tij e Partisë Demokratike në Lezhë dhe se si ai arriti të jetë fitues në zgjedhje. Edhe herë duhet falenderoj zoti Arben për pritjen dhe për shoqimin që më ke bërë gjatë saj vizite 15 ditore në shtetin e Michiganit. Ishte një eksperiencë për mua e re, një njohje e re dhe një përvojë e re, por diçka shumë e rëndësishme e fituar për ta transmetuar atje ku ne shërbejmë, edhe politikisht, por edhe në mënyrën administrative të drejtimit të bashkisë Lezhës. Besoj që puna juaj këtu në Michigan është një punë e suksesshme, një biznesmen i suksesshëm i cili me të vërtet, jo vetëm thjesht në anën personale të rritjes e anës ekonomike personale, por edhe nga kontaktet që kemi patur me njerëz dhe me komunitetin këtu, ke punësuar mbi 200 sa punëtor, pjesën më të madhe të tyre punëtorëve janë edhe shqiptarë dhe ky është një falëndim i veçantë edhe në emrin tim personal, por edhe në emrin e të gjithë këtyre shqiptarëve të cilët jetojnë dhe banojnë në Michigan. Kisha besim të jashtëzakonshme në takimin me kryetarin e bashkisë Rochester Hills, takimin me kryetarin e bashkisë Clausen, por diçka shumë e veçantë dhe normalisht eksperiencën politike, takimin me senatorin Murphy. Gjithashtu duhet falenderoj për gjithë takimet që me ke krijuar me të gjitha institucionet fetare që shërbejnë në Komitetin e Michiganit. Kemi pas dy vizita në kishën e Shënbalit dhe në kishën e Zojës Pajtore, në qendrën islamike të shqiptarëve në Detroit, si edhe në TQ, po të komitetit shqiptarë.
këto të tre vizita në këto institucione përveç detyrës së tyre për ikën fetare ishte diçka e veçantë, sepse në të gjitha këto institucione funksiononte në mënyrë të jashtëzakonshme dhe shumë patriotike shkolla të cilës shqiptarët studiojnë dhe mësojnë gjuhën shqipe, gjuhën për cilën kanë nevojë ky brez i cili rritet në Michigan. Do të falenderoj edhe mbesën time Keden, e cila studion në Universitetin e Oakland University, një nga universitetet më të mira të Michiganit në degën e inxhinierisë. Kësaj në raport të rejë suksese dhe besoj që kjo vizit me shërbë për të parë se si funksionojnë universitetet këtu në Michigan dhe për të përcjellë të lloj përvoje dhe eksperiencë edhe në universitetet dhe në shkollat në bashkinë e Lezhës. Normalisht ishte një takim me shumë biznesmen të suksesshëm të fushave të bizneset të ndryshme dhe ftesa ime ishte miqësore, dashamirëse, që të gjitha bizneset të ftoj që të investoj në Shqipëri në mënyrë që edhe ne të krijojmë këtë lloj kulture, këtë lloj edukate për të punuar dhe për të punësuar sa më shumë njerëz edhe ne në Shqipëri. Faleminderit veçantë e kam për televizorin Albania TV këtu në Amerikë. Do të përshëndes presidentin e televizorit zotin Gani Vila, stafin e televizorit Albania TV dhe për suportin politik timin personal gjatë gjithë saj periudhe 15 ditore. Besoj që ishte një zë shumë i fuqishëm, jo vetëm thjesht për komunitetin shqiptar që jetojnë në Michigan, por në gjithë Amerikën dhe për të gjithë ato që kanë mundësi të ndjekin emisionet të ndryshme që këtë televizor me shumë profesionalizëm kishte ndërtu për t'i dhënë shqiptarëve në Michigan dhe në gjithë Amerikën. Falërimi për televizorin vjen për dy arsye, sepse është një zë që vjen nga Shqipëria dhe një zë që nga Michigani përzihet tek shqiptarët në Shqipëri. Faleminderit. Zoti Marku gjatë qëndrimit të tij në Michigan ka marrë nga demokracia amerikane një përvojë që ai do ta përcjell edhe në vendlindje në Lezhë. Shka edhe një gjuble Për një këm që këndon Lezhë mira me I e lezhë ime I e lezhë ime Kënga së mëstime Kënga së mëstime Ti e shqipja ime Shqipëria ime Kënga së mëstime Kënga së mëstime që shtatin të mbulon dhe ke lisit veshin nuse shqilja i bekon një lahuta ka një sëpjeshka edhe një gjullet për një këm që këndon lezha mira vje ti e lezha ime ti e lezha ime kënga zë mëstime kënga zë mëstime ti e shqipja ime shqipëria ime Kënga se vështime Yeah.
zemrës time, kënga zemrës time, ti e Shqipja ime, Shqipëria ime, kënga zemrës time, kënga zemrës time. Shqipja ime, Shqipëria ime, kënga zemrës time, kënga zemrës time, kënga zemrës time. Kënga zemrës time, kënga zemrës time.